Do të shkojmë në Valencia, ku në pret futbolisti i Levantes, Enes Bardhi. Enes, faleminderit që jeni sot me ne, ju jetoni në qytetin e skuadrës Valencias, që kujtojmë këtu ndeshjen e fundit e kaluetur në Bergamo, e shumë lojtarë të së cilës kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Ju dhe ekipi juaj, a jeni mirë dhe a jeni nënshtruar ju analizave? Po, përshëndetje Genta, faleminderit shumë për ftesën. Po, i kemi bërë domethënë gjitha analizat e mundshme në klub dhe shqytuave dhe më përpara, ka ndodhën loja kundër Atalantës Valencia këtu për Champions League dhe ka pas shumë raste, domethënë dikon 35% e ekipit të Valencis janë domethënë të prekur nga ky virus, ndërsa ne ekipi joni Levantës nuk kemi pas asnjë rast domethënë në ekip që ka rezultuar me dal pozitiv. Kemi bërë shumë analiza, jemi tani shumë të kujdesshëm për çdo gjë që bëjmë, çdo prekje që e bëjmë, domethënë duhet të jemi shumë të kujdesshëm edhe jemi në kontakt me mjek çdo ditë, edhe në mëngjes edhe në mbrëmje. Edhe domethënë kemi shumë kujdes për këtë virus. Të falenderoj, Enis, më vjen mirë në fakt që keni situatën në kontrol, dëgjojmë pra lajme e tronditëse nga Spanja, nuk e di si përjeton ti veçanërisht lajmet aty. Po, ka shumë të prekur, sidomos këta dy ditë të fundit, dikon 600 raste janë domethënë të vdekun, është kriju pak edhe një panik të gjithë njerëz. Unë jetoj domethënë në Valensi, pak 10 minuta larg prej qendrës, po këtu ku jam nuk ka asnjë lëvizje, domethënë nuk ka mundësi me pasi njëri jashtë dhe sidomos edhe nëse del ka shumë polici, ka shumë kontroll dhe vetëm një herë ose dy herë ke drejta me dalën me bletë diçka për ushqim ose diçka tjetër me përgatitje në shtëpi. Do të me ble më shumë gjona, me kujdes për një kohë më të gjatë, që me pas në shtëpi që ka me pregadit edhe në më të mu pregadit për më shumë kohë. Urojmë të gjithë, ju shohim sa më parë në fush, Enis, ditë mbarë sot. Faleminderit.